Luizi, me zemër të madhe dhe dëshirë për të ndihmuar ata që kanë nevojë, ka shfaqur një shembull të veçantë të dashurisë dhe kujdesit ndaj fëmijëve jetim. Për të ndihmë ndaj të tjerëve është një mënyrë e rëndësishme për të shprehur vlerat dhe ndjenjat e tij të thella humane. Një nga aktet më të shuara të Luizit është surpriza e tij emocionuese për fëmijët jetim. Me një vullnet të paipur për të sjell lumturi dhe kënaqësi në jetën e tyre, Luizi ka organizuar një ngjarje të veçantë në një restorant për ata. Me një buzëqeshje të madhe dhe një dashuri të paipur për ta, Luizi i ka pritur ata me hapësirën e shijuar dhe është ndier i privilegjuar të jetë pjesë e kësaj dite të veçantë. Duke ndjenjë me ta, Luizi ka mundur të krijojë momente të paharrueshme për fëmijët jetim. Ajo që është e veçantë është fakti që ai nuk është vetëm një personazh publik që i takon skenës, por ai është një individ që është në gjendje të ndalet, të dëgjojë dhe të preket nga historitë e jetës së tyre, jo vetëm kaq. Por Luizi i ka sjell edhe dhurata për fëmijët jetim, duke treguar një qasje të kompletuar ndaj këtij ngjarjeje. Kjo ka shtuar një ndjenjë të vërtetë të kënaqësisë dhe emocionit të fëmijët, të cilët kanë ndier se janë të veçantë dhe të rëndësishëm për Luizin. Reagimi i fëmijëve jetim ndaj surprizës së Luizit është një dëshmi e qartë se një akt i tillë i mirëbërës dhe një përpjekje për të sjell lumturi mund të ndikojë thellësisht në emocionet dhe ndjenjat e tyre. Për ata, ky është një kujtim i këndshëm që do t'i shoqërojë gjatë rrugëtimit të tyre, duke i dhënë kujtime të bukura dhe frymëzim për të ndjekur rrugën e tyre. Luizi, me këto veprime të tij të mrekullueshme, tregon se dashuria dhe kujdesi ndaj të tjerëve janë thelbësore dhe se ndryshimet pozitive mund të bëhen me një akt të thjeshtë dhe të dashur. Shembulli i tij frymëzues për fansat dhe komunitetin tregon se një njeri i thjeshtë mund të lërë gjurmë të thella dhe të shkaktojë ndryshime të rëndësishme.